ndajnë po e lexojmë edhe pyetjen e radhës. Nëpër popull thot një televizikues janë përhapur disa botkuptime, sikurse dita e martë është ditë jo mirë dhe nuk duhet të nisur për në rrugë ose kruarja e dorës, lëvizja e syrit dhe gjëra të tilla. Desha thot të di se sa janë të sakta këto dhe a kanë bazë në fenë islame. Është e vërtet se janë të përhapura në popull disa botkuptime të tilla, cilat po i përmend edhe pyetësi. Edhe fatkesisht do thotë gjitha këto botkuptime janë besytni. Me fjalën besytni besojmë edhe kuptojnë edhe shikuesit, është për qëllim kur njeriu do thotë disa veprime i obligon do thotë ose respektivisht i ndalon ato duke mos pas ndonjë argument qartë në cilën mbështetet. E kjo është e njëjta do thotë edhe puna me këto cilat po përmenden. Fatkesisht do thotë në popull ka pretendime për disa veprime të caktuara se aludojnë në diçka sikurse që ishte kjo çështja e të martës ose mos prerja e thonjë ditëve të marta ose do thotë ndalesa të martohemi do thotë ndërmjet dy bajrameve e kështu me radhë do thotë disa veprime por gjithashtu edhe disa paragjykime sikurse që disa veprime do thotë ndjellin ogurzi apo kështu me radhë sikurse pretendimin që nëse njëri niset në një rrugë edhe ndodh me ia prerë rrugën ndonjë mac e posaçërisht nëse ajo është e zeze kështu me radhë që aludon apo kemi për njerëzve që e ndërpret rrugën edhe nuk vazhdon duke paragjykuar se ajo rrugë nuk është e hajrit e kështu me radhë. Këto të gjitha janë besytni. Do thotë gjëra që njerëzit i besojnë pa pasur argumente. Është shumë interesante do thotë forma e paragjykimit do thotë që ndjell në zemrat e njerëzve në përgjithësi. Unë mendoj do thotë që fatkesisht shumica atyre njerëzve që ju besojnë këtyre gjërave apo mundohen me praktiku me një përpikmëri më të madhe, janë ata njerëz që kanë njohuri cekta në lidhje me besimin edhe do thotë nuk janë si duhet në raport me fenë në përgjithësi. Pra e shohim do thotë që në aspektin e besimit ndaj Allahut subhanahu wa taala edhe ndaj në kryerjen e obligimeve ndaj tij nuk janë askund. Kurse në besimin ndaj këtyre gjërave edhe kapjen rreth tyre do thotë është shumë i theksuar tek ata. Edhe kjo do thotë tekune shpeshher kanë nxit do thotë si një lloj pikpyetje pse vall ndodh kjo. Prandaj mendoj që problemi qëndron atë se njeriu ashtu siç e ka kriju Allahu i larsuam do thot prej do thot është kriju se ka nevojë për me besu. Atëherë kur ky besim nuk plotësohet me besim të sinqert, me besim të mirëfillt ndaj Allahut të larsuam, atëherë detyrimisht zaventohet me besime dhe botkuptime të këtilla që në fakt janë besytni. Prandaj edhe një herë po them këto janë besytni, edhe njeriu duhet më largu prej këtyre. Edhe personat këtil që mirën shumë me kësisene, nuk janë dhe thëtë njerëz që mujnë me arritë suksesën jetën e përdiqme të tyre. Për arsye se gjdo levizje, gjdo njarje, tek ata në djelë dhe thëtë fat kesh, apo pretendojnë se një veprim i caktum dhe thëtë aludon në një gjë që realisht do thot nuk është sakt e kështu me radhë. Njeriu i cili ka ambicie të larta duhet më pas edhe besimin e sinqert, edhe më mbështet Allahun në më mbështet do thot në Allahun e lartësuar, edhe më pas parasysh se Allahu është krijuesi i gjitha sebepeve, edhe ai do thot në dijen edhe me vullnetin e tij realizohet në çdo gjë, realizohet çdo gjë. Edhe njeriu kur mbështetet në Allahun e lartësuar, edhe kupton se çdo gjë ndodh me dijen edhe vullnetin e tij, atëherë padyshim krejt këto do thotë tek kalohen edhe nuk lajn kurfar mbrese do thotë në shpirtin e tij.